Kamza në basketbol për meshkuj tashmë ka marrë vendin e parë në Super League me pikë të barabarta me Tiranën, 11 me 5 fitore dhe një humbje, ndërsa Vllaznia pas humbjes së fundit në Kamës ka zbritur në vend të tretë me 4 fitore dhe 2 humbje me 10 pikë. Ky sezon sportiv po duron shumë emocion. Ekipet shënojnë shumë në çdo takim, ka mbi 80 apo 90 pikë të shënuara nga një ekip që tregon një progres teknik të lojtarëve dhe përgjegjshmërinë me të cilën futen në një ndeshje. Kjo ndodhet e Kamza që dhe në një ndeshje delikate me mungesa me Vllaznin shënoi 77 pikë. Rreth 15 kilometra larg nga qendra e Tiranës është palestra e Kamzës, ku ne ishim dje në seancën e tyre servitore dhe në intervistën tonë fillimisht pyetëm lidhur me ndeshjen e fundit që dhe duke mos luajtur me 100% e tyre arritën ta fitonin. Kishim ca probleme në dy periodat e dyta me Shkodrën, ndoshta këto erdhen si rezultati asaj që djemtë menduan të lehtë ndeshën kur filloi ashtu në atë formë, por Shkodra është Shkodër dhe është shumë rëndësishme që të dërsohet ashtu siç duhet. Ndërkohë që në takimin e së shtunës, Kamza luan në transfert me Tiranën në sallën sportive Farije Hoti. Një fitore e Kamzës e mban në vendin e parë dhe nëse Vllaznia fiton me Partizanin, atëherë ngjitet në vend të dytë duke zbritur Tiranën në vend të tretë, ndërsa e kundërta ndodh nëse Tirana fiton duke marrë ajo vendin e parë. Të javë kemi një ndeshje tjetër po prap me Tiranën që luajmë fushën e Tiranës, një fushë e vështirë, ekip shumë i mirë, por ne po përgatitemi për këtë. Ne fatkeqësisht nuk jemi mirë nga ana shëndetësore, kemi ca probleme edhe me Shestanin edhe me Hamatin, fatkesisht kemi atë problemin familjar të Hasanit, po i cili do rikuperohet avash-avash do vitë drejt ekipit. Mendoj që ndaj Tiranës të jemi jashtëzakonisht të impenjum në mbrojtje, dhe të mundohemi që atyre t'ja bëjmë sa më të vështirë sulmin, pastaj në qoftë se ne do të bëjmë një mbrojtje të mirë, siç është ajo shpreha, që në qoftë se do bëjmë një mbrojtje të mirë, do bëjmë edhe një sulm mjaft të mirë. Kemi mundësi, e kemi provuar për 5 javësh në fushën tonë. Mendoj që do ta suportoj mirë ndeshjen. Kuptohet që Tirana vetë emrin ka, është një ekip i mirë, plus lojtarët i ka mjaft kualitativ, kështu që e dim që është ndeshje e fortë. Kuptohet dy vendet e para ndajnë vendin e parë dhe shkëputen nga vendi i dytë, kështu që e kemi vlerësuar maksimalisht. Ato kanë lojtarë siç e përmendët ti në formë për momentin, siç është Vogli dhe siç është Lasku. Megjithatë ne kemi lojtarë në formë siç është Amati, Daliu edhe të tjerë, kështu që do fokusohemi tek ata dy lojtarë, po jo duke humbur vëmendjen nga lojtarët të tjerë. Si është gjendja e ekipit pasi trajneri juaj na tha që keni edhe dëmtime? Po, kemi dy dëmtime, po në fakt ato dy dëmtime kemi pasur nesër me Shkodrën, siç është Shestani edhe Amati. Megjithatë ato dy kanë luajtur, janë sakrifikuar për ekipin. Besoj që me sa fola edhe me djemtë edhe di nga servitja e djeshme, kanë rikuperuar, jo 100%, megjithatë stërvitin kam bërë regullisht edhe dje, edhe sot si që shikoni janë stërvitet të dy. Kështu që mendoj që do jemi të plot edhe në 100% të gjithë. Ndeshja me Tironës gjithmonë e vështirë, Tirona është skuadër e modhe, po besoj që me mbrojtje do të fitojmë neshën, edhe neshën e parë e kena fitu. Kjo është neshë e rëndësishme për ne, për të siguru kampionatin vjen në parë. Besoj se do të kalujme sukses. Si duket ky vit që po luan në formacion të parë, edhe pse 17 vjet? Formacioni i parë për mua është gjë shumë e mirë, ka ndihmuar shumë. Falenderoj trajnerin që më ka dhënë besimin edhe çunat e ekipit. Kam gjetë një ambient shumë mirë ke Kamza edhe besoj se do ta vazhdoj kështu gjithmonë.